Muzeu Arkeologjik i Durrësit është një ndër qendrat muzeale më të vizituara në qytet, kryesisht nga turistët e huaj. Këta të fundit kanë filluar të shfaqin një interes gjithnjë e më të madh për muzet dhe qendrat e tjera të trashëgimisë sonë kulturore e historike. Këta i tregojnë statistikat zyrtare, ku vetëm përgjatë 8 muajve të parë të këtij viti, Muzeu Arkeologjik dhe Amfiteatri është vizituar nga më shumë se 20.000 persona. 12.000 prej tyre kanë bërë ndales vetëm pranë muzeut arkeologjik. Statistikat tregojnë ndër të tjera se ka një rritje prej 63% për gjatë këti sezoni, e ndërsa të ardhura totale janë rritur me plot 72% në krahasim me vitin e kaluar. Mund themi që kjo verë ka shkuar shumë mirë përsa i përket siteve të trashëgimisë kulturore, duke fut për qytetin e Durrësit, duke futur në brendësi të vizitueshmërisë Muzeun Arkeologjik të Durrësit dhe Amfiteatrin Romak. Pra, dy objekte të cilat janë të vizitueshme, të aksesueshme, gjithashtu edhe që gjenerojnë të ardhura përsa i përket trashëgimisë kulturore. Kemi pasur një rritje në krahasim edhe me vitin 2017, përsa i përket numrit të vizitorve, dhe duhet të thënë që presim vizitueshmëri edhe në muajt shtator, tetor. Natyrisht, vëmendjes dhe kuriozitetit të turistëve që vinë në Durrës nuk mund t'i shpëtojnë edhe objektet e tjera të vizitueshme, si që janë muri rrethues i qytetit, tora veneciane, rotonda, banjat termale, pusi i Tophanes e të tjerë. Të gjitha këto monumente ndodhen shumë pranë njëri tjetrit, prandaj janë një destinacion i lehtë për t'u vizituar dhe përfaqësojnë një atraksion të veçantë për turizmin kulturor në qytetin e Durrësit.